Rrugicat e gurta, shtëpit karakteristike, kalaja, objektet e kultit, të dhënat që shkrien me legendat. Berati i ndërthur të gjitha, aq sa është e vështirë ta njohësh e ndjekësh në të tërë hapësirën e tij. E kanë cilësuar qytetin 2400 vjeçar. Të tjerë e çojnë shumë më herët që në prehistori, pa harruar mitet që duket sikur e ndjekin nga mali hierënd i Tomorit. Të gjithë pavarësisht qëndrimeve, bien dakord në një pikë. Berati vështirë se mund të mbyllet thjesht në librat historik. Dimensioni i tij është shumë herë më i madh, aq sa ndoshta ne kemi të pamundur ta kuptojmë e lexojmë plotësisht. Berati është një qytet që sa më shumë ta gërmosh, aq më thellë do të derdhesh në histori. Askush nuk mund të thotë sot me siguri se kur nisin, kur janë hedhur rrënjët e para të kësaj qendre. Megjithatë, diçka mund të pohohet pa drojtje. Fakti se ky qytet, veç pjesës që ne njohim, ka edhe një anë tjetër, më të paprekur e më misterioze. Atë do të ndjekim edhe ne sot, në kërkim të një kalendari të lashtë. Kët ka që njohur, por nga krau tjetër edhe enigmatike. E kjo lidhet me të gjithë historinë, që prej autoktonëve ilirë, e deri tek pushtuesit romak, bizantin, bulgar, anjuin, serb, tek principata e muzakajve e kështu me radhë. Të gjitha këto periudha përplasen edhe sot në kalane e Beratit dhe gjithçka tjetër ndodhet brenda saj. Ndaj kjo qendër e lashtë që ka ndjerë hapat njerëzore, që prej s'dihet se kur ofron gjurmë që është e vështirë të mos t'i quash të magjishme. Flasim për Beratin, flasim gjithmonë për kalane e Beratit, dhe është një kala e që shkon afro 170 ca metra nga rruga automobilistike dhe afro 192, 186, 192 metra në nivelin e detit. Dhe po flasim për një kala që 9.6, rreth 9.6 hektar, me 1200 metra linear mure, rreth 24 kulla, fortesa të cilat e lidhin, dhe e shumë e vështirë strategjikisht që ta marrësh këtë kështjellë. Pikërisht brenda këtyre mureve, jeta nuk është ndalur kurrë. Që para periudhës së bronzit, siç tregojnë zbulimet arkeologjike, e deri më sot, ku sërish banorët vazhdojnë të ruajnë traditën e shekujve. E një ndër elementët e rëndësishëm që përfaqëson këtë trashëgimi, lidhet me kalendarin ton të lashtë, me shenjat e të dhënat që ai ofron, e që duket sikur përmbledhin të gjithë këtë hapësirë kohore. A i ndodhet në dyshemen e katedrales, fjetja e shënëmëris, në lagjet e kalas në Berat, në atë që sot njëhet ndryshe edhe si muzeu ikonografik Onufri. Për sy të pamësuar, ky është një mozaik i thjesht, një vepër si shumë të tilla që mund të dallohen në objektet e kultit. Por në fakt, nuk është kështu. Të paktën, nëse i referohesh një studimi mjaft interesant. Këtu kemi të bëjmë me një kalendar të lashtë, një orë diellore, një njësi matse kaq interesante e po kaq misterioze, të rrethuar nga simbole pagane, e elementë të tjerë që fshehin kaq shumë e që kanë qenë pjesë natyrshme e mjaft civilizimeve të lashta. Në rastin konkret, për mendimin tim, porositësi, ose mund të kanë qenë grup njerëzish, kanë qenë mjaft të mirë informuar edhe me dije dhe njohuri mjaft plota në fushën dhe në rregullat astronomike. Për arsye se ka një saktësi që vlen për të admiruar në simbolikat dhe motivet që janë përdorur te kjo rozet, në termin rozet për mendimin tim. Zyrtarisht njihet si një rozet dekorative, por a është diçka më shumë? A kemi këtu të bëjmë vërtet me një kalendar dhe një njësi matse shekullore? Sidoqoftë, përgjigja, historia e këtij mozaiku, përputhjet e tij, janë aq të jashtëzakonshme sa nuk mund të mos ngren pikpyetje të shumta. Ndaj këto gjurmë duhen ndjekur në tërsi për të mos humbur asnjë copës të kësaj bote paralele që ndodhet nën këmbët tona. Po flasim për një histori të mbështetur në fakte të dhëna, duke lënë më njanë teoritë
pak të besueshme e jo shkencore. Kalendarët më të famshëm janë ato të popullsisë Maja, egjiptianëve, paharruar babilonasit, kinezët apo indianët e lashtë. Por, le të shohim më konkretisht cilat ishin veçantitë e tyre dhe mënyra se si funksiononin. Ndoshta, kjo do të na ndihmojë më shumë për të kuptuar kalendarin tonë dhe prejardhjen e tij. Dallimet e para që ranë në shisat e njeriut ishte ndryshimi i ditës dhe natës. Dhe gjëja e parë, masa e parë kohëmatëse ishte ditë-nata. Pra, qarku i 24 orëshit. Në bazë të kësaj njësie, më vonë u krijuan dhe në shumëfishimin e kësaj njësie u krijuan të gjitha kalendarët me format të ndryshme që ka pasur dhe ka përdorur njerëzimi në rrugëtimin e tij historik. Përveç kalendarit dhe matjes ditore, njeriu filloi të dallonte për herë të parë dhe ndryshimet stinore, gjë shumë e rëndësishme, jo vetëm për ruajtjen e tij dhe parandalimin e fenomeneve që ishin të rrezikshme për jetën, siç ishin furtunat, stuhit, shtrëngatat, por gjithashtu edhe për parashikimin e fenomeneve që kishin rëndësi etike për të, siç është kur ishte koha e përshtatshme për mbjellje, koha e përshtatshme për korrje e kështu me radhë. Padyshim kalendari më i sakt në lashtësi konsiderohej ai egjiptian. Duke qenë se kjo popullsi ishte lidhur ngushtësisht me bujqësinë, i duhej në të njëjtën kohë edhe të dallonte e të ndante periudhat nga njëra tjetra. Nili ishte një burim jetësor, por shpesh edhe një forcë shkatrimtare natyrës. Ndaj gjithçka në jetën e egjiptianëve lidhej me këto momente thelbësore. Viti ishte ndarë në kalendarin egjiptian në 3 stin, me nga 4 muaj secila, me nga 30 ditë. Dhe në fund të stinëve shtohet edhe diferenca prej 5 ditësh. Dhe pra kemi një kalendar për 365 ditësh. Ishte ndarë në 300 pse, sepse stinët përputheshin me fenomenet e lumit Nil. Fenomeni përmbytjes, kur lumit Nil dilte nga shtrati, pastaj kur ai të rigjej fenomeni mbjelljes, dhe pastaj fenomeni korjes. Stina e përmbytjes, e mbjelljes dhe e korjes, këto ishin piketat ku vendosej gjithçka. Padyshim, rol të veçantë patën babilonasit, që hartuan atë që njihet si kalendari hënor, e për më tepër lanë vulën e tyre në ndarjen e javës në ditë, të ditë-natës në 24 orë, të orës në 60 minuta dhe të minutës në 60 sekonda. Sisteme komatëse lanë pas edhe kinezët në epokën e dinastisë Qin, por edhe mjaft civilizime të tjera që kanë shënjuar periudhat më të hershme të njerëzimit. Por cilat janë gjurmët e kalendarëve të lashtë në vendin tonë? Si funksiononin? Kur i kanë fillesat dhe mbi të gjitha, çfarë i bën ata të veçantë? Një studim mjaft interesant mbi këtë temë e ka bërë studiues i njohur Rok Zojsi. Pohimet e tij, të dhënat që ai sjell, të cilat sigurisht janë mjaft interesante, na kthejnë në një kohë kur mitet e legjendat lidheshin me natyrën. Majat e maleve e shkrepat e lartë, përmes të cilve kalon të djeli, kanë qenë prej kohëve pagane një lloj ore në natyrë që u shërbente shqiptarve për të orientuar e kuptuar momentet e ndryshme të ditës. Shëngjergji, apo si që quani ndryshe, kryet e motmotit, përfajson të fillimin e verës dhe shënmitri atë të dimrit. Këto ishin dy momentet kryesore që përcaktonin jetën e paraardhësve tanë. Orientimi, kultet primitive, lidheshin të gjitha me natyrën dhe hynizimin e saj. Rok Zojsi e vëtheksin tek dielli, tek i cili mbështetej edhe kalendari ynë primitiv. Gjurmët më të fuqishme dhe shumë të vjetra të një kalendari primitiv, etnologu Rok Zojsi i gjeti në krahinën e lumës, të cilat e ndihmuan për të thelluar në këtë fushë. Përcaktime mjaft të rëndësishme, me sa duket mbledhur në zona të ndryshme të Shqipërisë së kohës, jep edhe albanologu i famshëm Johan von Hahn në botimin Studime shqiptare. Në shënimet mbi kalendarin e Rizës,
A i thot se shtatori ishte fillimi i vitit të ri. Në këtë muaj si pas ti, ishte zakon të për të rihej brumi ri i bukës me lëngrushi të papjekur. Kështu vjonin me radh festat kalendarike, që ndërlidheshin me fushatat e ndryshme bujqësore. Të gjitha këto zbulime, qofshin mitike apo objekte arkeologjike, tregojnë lidhjen e lashtë të njeriut me natyrën, me kohën, me dëshirën për ta kontrolluar e prekur, siç ndodh edhe në mozaikun ton, kaq të panjohur, që ndodhet në katedralen e fjetjes së Shënëmërisë. Por le ta rindërtojmë historinë, duke filluar nga ky objekt kulti që mban brenda tij këtë vepër të çuditshme. Në tipologjinë e katedrales bën pjesë me një kishë me naos me dy bazilika, me dy kupola. Është një bazilik me dy kupola, pra me kupolën e parë dhe me kupolën e dytë. Kupolën e parë, si se shofim, ajo ka të afreskuar Krishtin Pantokrator, kjo është normale, në të gjitha kishat bizantine dhe post-bizantine i qëndron në qëndër, dhe në të dytën është Maria Platiterna. Është në të dy bazilikat mbajnë me katër kolonata, pilastra, me pilastrat në kryet të tyre kanë kapitele, dhe pas krijohen në formet bashkimit të dy kupolave, krijohen format të kryqeve të brendashkruese, kryqeve të ndërprerë me njëri tjetrin. Shumë interesant është pjesa e naosit, pjesa qendrore ku në qendër të saj ka pikërisht mozaikun ose atë që quhet kalendarin julian, dhe pastaj fillon me pjesën e narteksit, para narteksit dhe naosin dhe me dy nefet anësore dhe shkojmë drejt apsidës. Ka një ikonostas që ne themi është një ndër më të mirët në rajonin e Ballkanit. Ne jemi modest kur themi kështu, por ai shkon edhe më tej. Dhe mund të vazhdojmë pastaj me fronin e despotit, me anvonën, me altarin, me ekspozusin e ikonave, dhe për të shkuar dhe më tej dhe ikonat që paraqiten atë ikonostas, që janë tre që i atribohen Onufrit, që mendojnë të nësjellë këtu nga një kishë tjetër ku ka përfunduar kjo ikonostas në 1807, dhe të gjitha ikonat e tjera që datohen nga fillimi i 1810-1814 të familjes Çetiri. Pra kisha është ndërtuar e rindërtuar disa herë, si pasojë shkatrimeve të ndryshme, por edhe djegjes nga zjarri, si shtregojnë të dhënat. Ajo që mund të thuhet me siguri, është se studimet e mirëfillta kanë munguar. Ndaj, edhe shumë përgjigje mund të duken të mjergullta, por as pak të gabuara. Kisha fjetja e Shënëmërisë është rindërtuar në shekullin e 18, por sigurisht rrënjët e saj janë më të hershme. A lidhet ora jon diellore me fillesat e këtij objekti kulti apo shkon edhe më tej? Le të shqyrtojmë faktet, të dhënat që shpesh për hir të së vërtetës janë edhe kontradiktore. Ndërhyrjet e fundit e rëndësishme, që i kanë dhënë formën e sotme, janë bërë në vitin 1797, por mozaiku ynë i përket një tjetër hapësire kohore. Jo më kot, dyshohet se fillesat e këtij objekti kulti i përkasin shekullit të 10, por askush nuk duhet të habitet nëse rezulton se kjo kishë, e sigurisht edhe mozaiku, janë shumë më të vjetër. Sigurisht në grëmimet dhe drazhënimet që janë bërë për elementet të sistemit të ajrimit, janë vërehur disa themele të kishës më përparshme, që normalisht dhe nga konstruktor, arkitekt mendoj që të mundje në 4 kolonatat bazë, pra kjo mund këtë qenë me një kupol, kishë me një kupol të tipit të klysh të brëndashkrua, por nuk e përjashtonë mundësin që të kënë qenë edhe tempuj palo-kristian, të fjedhimit të kishave të para të kësaj periude. Të shohim më konkretisht, çfarë përfaqëson kjo mozaik? Kjo orë diellore, kalendar, mund të quheni çfarë të doni, përveç një zbukurimi të thjesht, brënda këti objekti kulti. Këtu, fshihet një botë e tërë, që pa dyshim do t'ju mahnis. Tani, me elementet të ndërthuare në të, me motivet që bashkangjiten në bas të elementet të ndryshme, materialeve të ndryshme, mendohet që t'jetë orë, funksioni i saj mund të jetë orë dhe kalendar diellor.
Por le ta zbërthejmë këtë mozaik, për ta bërë në këtë mënyrë më të kuptueshëm për të gjithë publikun. Çdo element këtu ka një kuptim të veçantë dhe është absurde të mendosh se është vënë rastësisht. Gjithçka duhet lexuar, siç bënin të parët tanë në këtë vend, shekuj e shekuj më parë. Ky mozaik nuk është rastësisht poshtë kupolës parë, pasi paraqitet Krishti Pantokrator për të komunikuar Krishti Pantokrator me kosmosin. Kalojmë në rrethin e parë. Rrethi i parë ka 30 trekëndorë, që janë 30 ditët e muajit sipas kalendarit të vjetër julian. Dhe kalojmë në rrethin e dytë që ka 12 pjesë, janë 12 muajt e vitit. Dhe në qendër kemi të ndërthurur 2 trekëndorë barabrinjës, që formojnë një yll me 6 kulme, si ylli i Davidit, që është simboli i diellit, dhe 6 kulmet korrespondojnë me 6 ditët e javës që punoi Zoti për të krijuar botën dhe në të shtatën pushoi, që është qendra. Këto janë vetëm një pjesë e simboleve të lexueshme në këtë mozaik. Veç tyre, në hapësirën e jashtme të rrethit më të madh, sipas studimit të arkeologut Dritan Çoku, dallohen 4 stinët e vitit. Guri i bardh përfaqëson ekuinoksin pranveror, pra barazimin e ditës me natën, që ndodh në 21 mars. Guri i pasues përfaqëson solstisin veror, pra ditën më të gjatë të vitit. Në këtë ditë në Britani të Madhe organizohet një festë e njohur me karakter pagan që ka në qendër nderimin e kultit të diellit. Elementi pasues është ekuinoksi i vjeshtës dhe i katërti, solstisi dimëror. Edhe ky gjen të hapësirë hynizimi në shoqëritë më të lashta e të zhvilluara. Pra mozaiku tregon 12 muajt, teksa në formë rrezesh dalin 30 ditët përbërëse. Ato janë të ndara nga netët, sepse këto të fundit në mozaik kanë gjyrën e errët, pra të natës. Veç tyre në pjesën më të brendshme të rozetës kemi edhe ndarjet që simbolizojnë ditët e javës, 6 të tilla, aq sa që përcaktohet në Bibël se ju nevojitën Zotit për të krijuar tokën, dhe të shtatën pushoj, që është kulmi qendror. Sipas ekspertëve, gjithë këto detaje janë pjesë përbërëse një kalendar julian që zanafillën e ka në vitin 46 para Krishtit e që u quajti tillë nga perandori romak Jul Cezari. Kalendari julian kishte vetëm këtë problem. Kishte një hapësirë kohore, ishte i njëjti me kalendarin që përdorim sot, kishte pra gregorian, kishte vetëm një hapësirë kohore prej 6 orësh, e cila në vitin 1900 që u bë matja e fundit zyrtare statistikore, rezulton me 13 ditë diferencë, pra kjo 6 orë për gjatë tyre viteve, ishte shumuar në 13 ditë diferencë. Dhe prandaj dhe sot, në qofë se ne keni vënëre për shëmbull që vëndet slave e festojnë Krishtlindje në datën 7 janarë. Ndërsa ne e festojmë Krishtlindjen në datën 25 dhjetor. Po të bëni një diferencë, nga 7 janar në 25 dhjetor është pikërisht hapësira 13 ditore e ndërmjetme, që veçon kalendarin julian nga kalendari gregorian. Megjithatë, ky mozaik, veç kalendarit, kishte edhe një tjetër funksion, ndoshta edhe më thelbësor, siç mendojnë disa prej hulumtuesve të tij, atë të orës diellore. Të gjithë ata që e kanë provuar të paktën një herë, ndoshta në fëmijëri, e dinë se si një orë e tillë e ndërtuar, edhe në kushte fare modeste, mund të shërbejë mjaft mirë për të matur kohën. Në Itali e vende të tjera funksionojnë mjaft të tillë të hershëm, përmes një mekanizmi të njëjtë si ora jone dyshuar. Siç tregojnë këto fotografi e video, atje këto vepra përbëjnë një atraksion të jashtëzakonshëm, jo vetëm për studiuesit, por edhe turistët. Ndërsa tek ne, jo vetëm nuk njihen, por konsiderohet edhe utopi, ti trajtosh si orë diellore. E të tilla nuk kanë munguar as në Iliri. Një orë rrallë është zbuluar jo larg që këtej, në qytetin e lashtë i lirë të Dimalit, që i përket shekullit të dytë apo të tretë para Krishtit.
ashtu si kjo tjetër njësi mace, e zbuluar në zonën e Shalcit në Konispol. Sigurisht ora jon diellore është edhe më e plot dhe e sofistikuar, por kjo nuk ja bjerë hershmërinë e saj. Po, dhe mendohet që përmje rezeve të dritës që futen në dritaren e vogël të apsidës, që ne thamë paraqitet gjithmonë nga lindja, dielli vazhdon dhe lëviz drejt jugut, dhe ne vazhdojmë që të na futet përsëri nëpër ato dritaret e vogla derisa na vjen në dritaret e vogla të kupolës ku kemi të përshkruar Krishtin Pantokrator, por të kaluar pastaj drejt Perëndimit. Dhe ai si funksionon si shkopi në rër deri në ora 1 që bën atë hijen e vet. Dhe pastaj kur ai kalon më tepër nuk funksionon më. Ktu lind natyrshëm një pyetje. A ishte menduar që kjo orë diellore të funksiononte deri në 1 të drekës? Apo diçka ka ndodhur, ndoshta pas njërit prej rindërtimeve të kishës. Mos ndoshta projektuesit e zgjerimit të fundit, në vitin 1797, dështuan duke i gjysmuar funksionimin, apo këtu qëndron një tjetër histori. Jo, mund të themi që s'ka informacione fare. Ndoshta dhe arkeolog të ndryshëm gjatë ekspeditave të tyre kur ata kanë pasur mundësira të lëvizin edhe në përkishë të ndryshme në për Shqipëri, janë ndeshur, mund të kenë fotografuar, mund të kenë dhe çdo gjë mund të kenë ngelur në për arkivat e tyre. Edhe kisha në të njëjtën kohë mbarti jo pak legjenda pas saj. Ktu për një kohë të gjatë ka qenë biblioteka e Beratit ku qëndruan edhe kodikët e famshëm e kaq pak të trajtuar. Ndoshta, pak e din se, për shembull, kodiku i purpurt mendohet se daton në shekullin e 6, pra i përket periudhës paleokristiane. Pas rënjes së manastirit të Glavinicës në Balsh, mjaft objekte kishtare u zhvendosën në këtë vend, mes të tjerave, edhe epitafi i rrallë që sot ekspozohet në Muzeun Historik Kombëtar. Por jo vetëm kaq, sepse këtu qëndrojnë sot edhe eshtrat e dy shenjtorve, Shën Angjëllarit dhe Shën Goraznit. A nuk është i arzakonshëm ky mozaik dhe të dhënat që ai jep? E ju garantoj se ka ende shumë për të thënë, sepse këtu, siç mund ta kuptoj çdo kush, jemi përballë një vepre perfekte, ndoshta edhe më shumë se ç'duhet. Por çfarë uan tjetër kjo mozaik në morin e botës enigmatike që ofron? Atëherë, në skajet e 2-3 këndorve të ndërthurur ose të simbolit të diellit, porositësi, që mund të ketë qenë një ose dy, ose më të tepër persona që kanë orientuar mjeshtrin për ta realizuar këtë rozet, janë vendosur pikërisht në bashkimin e të dy gurve që tregojnë muajt, për shkak se ky segment i këtu, që përfshihet midis dy pjesëve të tullave, është një pjesë ose një shenjë zodiakale. Pra veç të tjerave, mozaiku përmban edhe 12 shenjat zodiakale, me një saktësi vërtet mbreslënëse. Ndërkohë të gjithë këta tre këndësh të mbledhur së bashku bëjnë numrin 72. Ky i fundit gjendet i përfshirë në mitologjinë e shumë popujve të lashtë, siç janë ato Maja, Egjiptianët, Indianët apo Persët, në tempujt madhështor në Indonezi, apo ata në Kambodxha, e kështu me radhë, sepse të dhënat për këtë numër janë të shumta. Në analizën e detajuar të studiuesit e arkeologu Dritan Çoku, rezulton se në mozaik lexohen edhe fuqitë e tokës, zjarrit, ujit dhe ajrit. Pra të dhënat janë aq shumë sa duken të pabesueshme. Të paktën kështu mendojnë disa ekspertë të fushës, sa ko si pas tyre, njësi matëse të tila nuk janë hasur në teritoret shqiptare. Atere, format e kalendarve, për edhe të kohëmatësve në kishat e krishtera, të periudës bizantine, por edhe të periudës pas bizantine, nuk dëshmohet të jenë gjërësisht të përdorushme. Në periudhën bizantine, në hapësirën shqiptare të paktën nga studimet e deritanishme që janë bërë në monumentet e periudhës bizantine, nuk ka konstatime të kohumatësve, qoftë të
interierve, pra të hapësirave të brendshme të kishave, qoftë hapësirave të jashtme të tyre. Megjithatë, si fenomen është i njohur, nuk është sepse nuk kemi gjetur ne nuk ka, mund të ketë dhe s'është evidentuar ende, por dhe mund mos ketë, por në hapësirën ballkanike apo në hapësirën lindore më gjerë, janë konstatuar të ashtu quajturat ora diellore, të cilat kryesisht vendoseshin në pjesën e jashtme të murit të krahut jugor të kishave. Pra gjithë kjo vepër e lashtë duket si një libër që pret vetëm të lexohet siç duhet. Sigurisht, nga ekspertë të fushës që deri më sot e kanë anashkaluar jo pak. Ne megjithatë nuk do të trajtojmë teoritë konspirative, fantashkencore apo ato të studiuesve alternativ. Ndoshta sepse të dhëna tregojnë që vepra të tilla janë ngritur në mënyrë të vazhdueshme nga civilizimet e zhvilluara. Pra, edhe mozaiku ynë është realizuar nga një e tillë. I mbetet ekspertëve tashmë ta datojnë në mënyrë korrekte e të pakundështueshme. E mbi të gjitha, të thonë prerazi fjalën e tyre. Nëse kemi të bëjmë me një kalendar ordiellore apo me një mozaik të thjeshtë, a mundet që rastësia të ketë vendosur 12 muaj, 30 ditë netë në gurë të ndryshëm, 12 shenja zodiakale, ditët javore, por edhe 4 stinët, solsticet dhe ekuinokset, pa harruar dritaret e apsidës nga lindja në juge me radhë që përmes rrezeve të diellit tregojnë orën. A mundet të gjitha këto të kenë qenë thjesht dhe vetëm rastësi? Edhe mundet. Por, sa ko dyshimi ekziston, përse nuk duhet studiuar edhe kjo mundësi më pak tradicionale? Kalaja e Beratit ka tërhequr gjithmonë vëmendjen e kalimtarve hulumtuesve të ndryshëm, siç janë udhëpërshkruesi Osman Evliat Çelebi, konsulli François Pouqueville, ushtaraku dhe studiuesi britanik William Martin Leake, arkeologu Leon Ray, e sa të tjerë. Por askush nuk ka bërë në atë kohë një studim të mirëfillt e të holësishëm. E kjo, sepse gërmimet arkeologjike të mirëfillta kanë më se 40 vite që mungojnë. Të tilla të vërteta u kryen vetëm në vitet 70, të drejtuara nga Indira Hëna Spahiu, e cila identifikoi murin e lashtë i lirë, varre, qeramik e mjaft objekte të tjera interesante. Të gjitha kërkimet dalin veç të tjerash në një përfundim themelor, se Kalaja e Beratit ka qenë gjithmonë e banuar që në kohët mitike e deri më sot. Është për të ardhur keq që Kalaja e Beratit nuk vazhdohen gërmimet arkeologjike ose dhe kur janë bërë punime ato orin akoma ashtu të mbuluara. Edhe studiusit mund të themi që pas viteve 90 më duke sikur vazhdojnë rilexojnë ato çfarë studiusit e mëparshëm na kanë lënë se sa vërtet të na nxjerrin një informacion të ri kur sot ka hapësira dhe mundësira të pafundme. Duhet të dimi një gjë që dia nuk përfundon asnjëherë. Sa më shumë gjëra të reja zbulojmë, aq më shumë ndizet kërshëria për t'i njohur ato. Në këtë kontekst, çdo gjëre e cila ka pas ekzistuar, por nuk është vënë re, apo nuk është studiuar, apo është studiuar e keq orientuar, apo e imponuar në interpretime të caktuara në periudhën e së shkuarës, sigurisht që priret në periudhën e re me lehtësirat e reja dhe çlirimin nga disa imponime ideologjike dhe politike të së shkuarës, priret të jetë shumë më rezultative dhe shumë më objektive. Ky qytet është një ndër misteret e mëdha të arkeologjisë shqiptare. Një mister të cilin është e pamundur ta përmbledhësh apo tregosh plotësisht, sako dërgatet e arkeologëve mungojnë. E pra, Berati duhet ishte një ndër vendet e para ku kërkimet nuk duhet të ndaleshin derisa të mund të tregonin të vërtetën e këtij vendi. Ku sigurisht përfshihet edhe kalendari ynë, një tjetër gjurmë e Beratit të lashtë që pret të flas e të tregoj të fshehtat e tij. Kush mendon se ky vend ka treguar gjithçka, gabon. Shqipëria është kudo një gjurmë për t'u zbuluar. Sa më shumë të kërkosh e gërmosh, aq më shumë do të gjesh.
E për të konfirmuar këtë fakt, mjafton të përmendim një element. Të gjitha sitet tonë arkeologjike, kudo në Shqipëri, vetëm sa janë gërvishtur, pa ditur akoma se çfarë fshehin në tokë. Pra, ne njohim vetëm këtë pjesë, ndërsa ajo më me vlerë flehende në këmbët tona. Për gjurmë shqiptare nga Berati, Marin Mema.